Gjukata e Dibrës ka dhenë masën e sigurisë arrest me burg për guri përgjegjin, i cilu arrestua 2 dit më parë në akuzën e përdunimit. Përgjegji akuzohet se ka dhunuar seksualisht vajzën e ti 15 vjeqare. Krimi monstruoz u denoncua nga vetë adoleshentja, nërko që edhe familjarët e tjerë kalzuan akte të turpshme që i arrestuar i kryen dhe ndaj vajzës së ti. Vetë 26 vjeqari përgjegji ka mohuar akuzat, dërsa ka deklaruar se kjo njari është i nskenuar prej vajzës dhe njërë kësësaj, që si pas duan të afusi në burgë. Nga deklarimet e ti për para hetuesve të eksa krimin, guri përgjegji deklaroj se kishte pasur debatet të vazhdueshme me të bion, pasi nuk i përqende sielja e saj. Da edhe si pas ti, kjo njari është një skenuar për tu hakmar. Nga nga tjetër edhe për dëshmine bashkër dhe së ti, përgjegji u shprej sa ju e tradhton dhe prej kohësh, da edhe mbështes të vajzën e ti. Nga nga tjetër, ekspertimi mjeko ligjor faktoj se vajza ishte përdhunuar.